Ja, më pëlqejnë këto lidhje direkte kështu në këtë le të themi prag finale ku do të kuptojmë se kush do të fitojë nga çmimi i jurisë festivalin 61 dhe kush do të shkojë në Eurovision. Po, un kam hall tjetër Flori, është nata finale, do shkojmë ta shohim pallatin e kongreseve. Po ç'o do veshim? Aș më tepër jemi në prag sezonit festave të fund vitit. Un do vesh pijama, kam vendosur ta shijoj nga televizion. Zeza, na mori lumi pastaj, do dalim në televizor. Matilda tash do ta shikoj me pijama nga shtëpia. Nga shtëpia. Ah, më se më trëmbe. Po edhe për festa kështu do vishesh? Patjetër, sepse janë rritur shumë çmime Matilda dhe nuk e përballoj dot. Nëse referohemi edhe temës që do të flasim pikërisht tani, me ardhin e festave të fund vitit, në fakt çmimet e produkteve rriten, por si do t'i presin shqiptarët këtë vit? A do të mund ata t'i mbushin pikërisht tryezat e tyre, si ka ndikuar kriza ekonomike, le temi përgjatë një viti xhepat e qytetarëve, për diskutuar sigurisht për këtë temë shumë të rëndësishme, siç janë edhe këto data cilat e po flasim, është pikërisht e periudha që do të presim edhe ndryrimin e viteve, do të kemi sot në studio të flasim me doktoren e shkencave ekonomike, A. Elita Mani. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Komplimenta për emisionin, është polikolor. Faleminderit. Besoj në tërë fashën tuaj i mban të mbërthyer shqiptarët. Të shpresojmë. Të shpresojmë, a është më tepër kur japim informacione ose kur prekim edhe në thonjë za plagën, siç janë rasti konkret, dëshira është shumë e madhe për t'i festuar, për t'i gëzuar këto festa të fund vitit, por nga ana tjetër çmimet janë rritur edhe shpesh na bën që të stepemi. Si po i gjen shqiptarët ky fund vit lidhur me aspektin ekonomik? Para se të kaloj direkt tek interpretimi se si po i gjen shqiptarët dhe xhepin e familjeve shqiptare, unë do bëja një parantezë të vogël në lidhje me problematikat ekonomike në përgjithësi. Pa dyshim, është pa më dyshje që krizat ekonomike globale po e godasin Shqipërinë dhe ekonominë shqiptare në kohë reale. E cilësoj në kohë reale, pasi duke ju referuar cikleve të krizave të njëpasnjëshme ekonomike globale të viteve 2008-2009, specifika e tyre ishte që ekonominë shqiptare ato e preknin dhe godisnin në pas disa viteve. Ndërsa specifika e këtyre krizave globale të 2-3 viteve të fundit të shkaktuara nga COVID-19, pasuara nga lufta në Ukrainë, këto po e prekin ekonominë shqiptare si një faktor i jashtëm që ndikon për një herë dhe në xhepat dhe buxhetin e familjeve në kohë reale. Që do të thotë, ky faktor i jashtëm ndikon në rritjen e në uljen e investimeve të huaja të drejt për drejta, në zvoglimin dhe reduktimin e kreditimit të ekonomisë dhe të biznesit, si rezultat dhe të uljes dhe të një rritje shumë të nga dalë të ekonomisë shqiptare. Pra në aspektin makro, që në interpretimin dhe perceptimin e këtyre tre faktorve, ne kuptojmë që këto kanë afektuar indirekt dhe drejt për drejt ekonominë shqiptare. Nga ana tjetër, po të vemi në aspektin mikro dhe brenda ekonomisë tonë, po ta shikojmë se çfarë ka ndodhur, ne jemi shumë të ndjeshëm dhe kemi problematika shumë të mëdha ku politika dhe krizat e njëpasnjëshme politike brenda kontekstit shqiptar, këto ndikojnë mbi problemet kryesore, social-ekonomike, të probleme shoqërore dhe financiare. Do të ku ndikojnë? E para, është dhe peshë më të madhe e zë aspekti ekonomik. Si rezultati të gjitha këtyre, aspekti ekonomik është ai që prevalon mbi të gjitha problemet e tjera dhe peshën më të madhe. Inflacioni është ai që është brenda aspektit ekonomik që ka dobësuar financat, buxhetin dhe gjithë aspektin social, kulturor dhe cilësinë e jetës të shqiptarëve. Aspekti tjetër shumë i rëndësishëm dhe është problem kryesor, kemi lëvizje demografike të pakontrolluara. Këtu unë do të veçoja emigracionin dhe migracionin. Migracioni i sidomos i rinisë shqiptare për shpresën për një jetë më të mirë jashtë territorit të Shqipërisë, por dhe migracioni nga zonat e thellamalore, rurale, madje edhe nga zonat urbane për në zonat metropolitane. Këto krijojnë probleme të tjera ekonomike të pamenaxhueshme brenda këtyre konteksteve. Kemi problemet e plakjes të popullatës, ku për herë të parë Instati ka evidentuar që në muajt e fundit ne kemi raport shumë të drejtë
në lidhje me vdekshmërinë dhe lindshmërinë. Lindshmëria në këto muaj të fundit ka qenë më ulët se sa vdekshmëria. Pra kemi një plakje shumë të shpejtë të ekonomisë. Kemi aspektin e varfërimit dhe korupcioni, krimi, të dalë jashtë kontrollit, pa menaxhueshme, bëjnë që të gjitha këto të rëndojnë mbi ekonominë shqiptare. Megjithatë, ndalemi pak konkretisht. Do veçoj edhe një aspekt tjetër që hyn tek e përgjithshmja, kemi një specifik tjetër që ka të bëjë dhe me pesimizmin e popullatës si rezultat i gjithë këtyre faktorëve që kanë ndikuar në uljen e buxhetit të ekonomisë dhe të cilësisë së jetës së tyre, gjithsesi kemi patur më përpara. Ka qenë por jo në këto nota në të cilat ne vërejmë në popullatën shqiptare. Dalemi pa konkretisht një zatë them tek inflacionin, ku duam apo s'duam ne, ashtu si kundër një pjesë të mirë të Europës apo edhe të botës, tashmë ka prekur edhe Shqipërinë, fal edhe disa ngjarjeve të mirë pasnjëshme botërore që kanë ndodhur. Me rastin konkret pandemia, agresioni i Rusisë në Ukrainë dhe jemi në pikën që ndodhim. Shteti shqiptar ka marrë përsipër që me aq sa ka mundur, ndoshta mund të kishte bërë pak më shumë, duke mbështetur një le të themi target group ose target grupe të ndryshme sa i përket shoqërisë shqiptare, siç janë rasti konkret i pensioneve, të cilat janë indeksuar një apo dy herë, apo edhe le të themi rroga minimale e cila është rritur në raport me inflacionin. A kanë qenë të mjaftueshme këto hapa që kanë ndërmarrë qeveria? Për këto do të thosha le të shikojmë statistikat. Ato janë kokforta. Inflacioni quhet normal dhe i kontrollueshëm kur është në raportet 1 deri në 2% për vendet e zhvilluara dhe 2 deri në 3% për vendet si vendet me ekonominë tonë. Ndërkohë që si pas instatit, në muajnë të torë, inflacioni ka qënë në 8.3%, në shtator 8.1% dhe në nëntor, djetor, fillim djetori, logaritet me një rënje të letë aty tek 7.9%. Çfarë është inflacioni dhe çfarë do të thotë për shqiptarët për ta kuptuar? Kemi një rritje të çmimeve në një përqindje shumë të lartë dhe me të njëjtat paga, populli shqiptar arrin të blejë shumë më pak produkte shqiptare krahasuar me një vit më përpara. Vërtet ju përmendët kategorinë e konsumatorëve siç janë pensionistët dhe është kategoria me ndjeshme me buxhetin më të ndjeshëm, por dhe pagat minimale, por këto nuk janë të mjaftueshme për t'i bërë ata të përballojnë në mënyrë cilësore problemet e jetesës. Pra do të thotë që jetojnë dhe ushqehen më keq se vite më parë? Ata jetojnë dhe ushqehen më keq se një vit më përpara dhe se sa 2021-shi para pandemisë, pasi me të njëjtat të ardhur ata blejnë shumë pak ushqime. Dhe ushqimet dhe ajo që preket më tepër ka të bëjë me ushqimet dhe konsumin e produktet e konsumit dhe të ushqimeve të shportës. Por në qofë se ne do të përmëndnim se cilat janë ato që preken më tepër dhe çfarë kanë ndikuar më shumë, transporti është ai që është ka patur rritjen më të madhe krahasuar me vitin 2021, i pasuar nga produktet e shportës. Ndërkohë që krahasuar me një vit më përpara, janë produktet e shportës ato që kanë rritjen më të madhe të çmimeve e pasuar nga transporti. Brenda grupeve të tyre kemi të themi nën grupimet se si janë rritjet e çmimeve. Dhe përpos pjesës shtresës pensionistëve dhe të shtresës më të varfër të asaj të shtresave në nevojë, që janë diku te 12.4% që rrojnë mesatarisht me 2 dollar të themi në ditë, që është dhe ne nuk kemi akoma të përcaktuar dhe linjën e varfërisë, të themi në minimumin kush do të cilësohet, por sipas statistikave dhe studimeve të ndryshme, kjo është e evidentuar. Ne kemi dhe shtresën e mesme dhe të intelektualve që afektohen dhe preken më shumë nga të gjitha këto problematika të shkaktuara nga krizat globale, nga krizat e brendshme, nga këto probleme kryesore dhe nga inflacioni i rritur. Po të marrim për shembull një çift të ri që janë të punësuar të dy në administratën publike, ne dim që mesatarja pagës atje është diçka tek 50.000 lekë në muaj. Po të mendojmë që këta kanë dhe një bashkëtesë me qira, që është një nga të themi produktet që janë prekur nga inflacioni dhe kanë rritje, po të bëjmë matematikën, atyre u ngelet jashtëzakonisht pak në xhep për të jetuar cilësisht. Kjo është pasqyra që ne kemi deri tani, por jemi në rast në prag të festave të fund vitit. A ka pikërisht abuzivizëm në këtë aspekt nga supermarketet rregjet të ndryshme sa i përket çmimeve? Këtu unë do të evidentoja dy probleme. Një është fenomeni i vit pas vitshëm që ne e prekim dhe e
besojmë në lëkur të gjithë ne si komunitet, si populat, rritja e çmimeve që është në mënyrë abuzive, por brënda kësajt kemi dhe të gjithë elementet e tjerë që vinë rezultat i rritjes o çmime të transportit, të energjis, që s'kanë qënë specifika ka që dominante të viteve më të më pashme, të menagjime dhe të politikave qeveritare në lidhje me këto problematika. Dikush mund të thotë se është bordi i menagjimit të çmimeve të këtyre, por këtu ka një keqë interpretim që abuzohet nga marketet, supermarketet, gjithë qëndra tregtare, në logikën e përcaktimit të çmimit tavan nga bordet, ky çmim tavan nuk i ndalon askush qëndra tregtare, supermarketet, që të bëjnë politikat e tyre në këtë fash maksimale të çmimeve. Problem tjetër i evidentuar në këtë rast, individualisht nga unë, mbase dhe ju mund ta keni prekur, por se keni perceptuar si problematik, unë do të thosha është problematik dhe duhet të ndryhyrin autoritetet të tjera. Shpesh në përmarkete, nën termin ofert, çmimet nuk korelojnë, çmimet e rafteve, me çmimet kur ti shkon të paguash tek arka. Është një problem, po. Është një problem që sado justifikohen që ka ngelur, është ngatruar, mua po më figuron që është masiv në shumë supermarkete, jo vetëm në një, që më bënd të mendoj që është politik abuzive këtyre supermarketeve, duke cënuar shumë rënd përsëri të drejtat e konsumatorit. Ka autoritet që mund të mbrojë të drejtat e konsumatorit, është autoriteti që mbron të drejtat e tyre, i cili duhet të vihet në lëvizje. Dhe unë mendoj që, sikurse unë dhe aktorët të tjerë, të cilët e vërejnë, duhet të bëhen të zëshëm për të denoncuar dhe për të arritur që ta sistemojmë aq sa çdo mundemi këtë problematik. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë, të nderuar shikues, përpara se ne t'ju përshëndesim, sigurisht ju ftojmë të ndiqni një material se përket edhe tashmë masave të Bankës së Shqipërisë, e cila frenon rritjen e interesave, norma bazë që ndron në 2.7%. Ju ftojmë të ndiqni këto materiale, ndërsa bashkë ritakohemi nesër në orën 7. Shihemi nesër.